Po ky koalicion o dasht bëhet për shkak se dihet që shteti mbeti pa udhëhesi, edhe nuk e di sa do të jetë i suksesshëm, por shpresojmë që ndoshta inshallah më në fund po fillohen edhe dim çka më bën për interesin e përgjithshëm. Çka kishu më thon, nuk i kemi pritur që do të bëhet në këtë mënyrë sepse kritikat një dyanshme kanë qenë se njëri me tjetrin s'kan pas kështu bashkëpunim sinqert, por mbetet me po. Ma mirë më bëhet qeveria se mos më bëhet qeveri. Që të shtisha me thonë. Keni prit një bashkëpunim të tjilë në Zipartitë? Po s'kum prit, po ma s'keqes dhe kjo bënë. Mos i spat në ryshe dhe kjo bënë. Koalicioni mbrëm që është arrit në mes dy palve është një befasi për të cilën deri me tash që 5 muaj se kemi prit një gjatë tjilë, kemi mendu që me dëvërtet janë të fuqishëm marveshte që janë arrit në mes veti, por po shifet të është interesi personal vetjak i udhëhesve. Mjerë Kosova që po pretë për i tyne, diqka kurse ata veç për interesat veta janë të interesumë, e asë gjo për popull, asë për shtetë, asë për vend. Unë dhe po thëmë për koalicionin që mështë arritë, kjo është një nërështim i lidhë demokratike, partijë demokratike. Një ka nërështruve, dhe është një strati që ju ka po blokut lidhë demokratike. Që vëthë një herë jenë varë vesh, edhe jenë varë vesh, edhe që thohë mujë për shemë, dhe ta kanë qenë kongërës, që ata ndur dhe të hinë në koalicion me PDP-në, PDP-ja dhije që që ka vojtë, që farë vepim për shka vojtë, të gjitha të uve dhe thëtë mi përshëgjit dhe PDP-ja, i mi mashtruë, koalicionin kjo një strategi shumë e madhe. Mirë që kanë arritë një marveshe, përshka që ka posë në vakumin institucional, marveshe të cilat edhe jenë kontë blokut edhe të PDK-s, po edhe tash kjo marveshe, unë isho se marveshe për qëllime dhe për pozita për njerës për individ, jo që kome kontë diska ma ndryshe, që shë diska ndryshe.